Një ngjarje që besohet se ndodhi gjatë fundjavës e tmerroi të hënën. Shehu i teqës së madhe në Gjakovu shtank kur pas se kasa me paratë grumbulluara në 2 vjetet e fundit nuk ishte në shtëpinë e tij që ndodhet në oborrin e objektit fetar. Atë bashkë me shumën rreth 200.000 euro që kishte brenda i kishte vjedhur dikush. Shajgu Flani i tha klanit përmes telefonit se nuk e din sakt kur ka ndodhur vjedhja, vetëm se dje në mëngjes kanë vrejtur se arka me para nuk është aty. Sipas tij, ato janë kursime të shehut, familjes së tij dhe donatorëve për rindërtimin e teqës në Marash të Prizrenit. Prisi i tarikatit Sadi lajmëroi sa kaq policinë, të cilëve ju konfirmoi se plaçkitësit si morën veç para. Mund t'ju tregoj se kanë qenë në valuta të ndryshme edhe sasi, stolit, një sasi e stolive të orit. Kjo është gjitha që ka mund t'ju them këtë fasë. Teqja është rrethuar me kamerat sigurisë, pamjetet e cilave pohetohen. Nga bashkësia tarikateve ku bën pjesë ky komunitet, ankohen se paratë s'mund të deponoheshin në bankë me që administrata tatimore u amori licencën pasi u adha. Do të bëhet tërheqja dhe anulimi i certifikatës fiskale dhe numrit fiskal. Do më thonë, por në mire drejta për me qenë legal, për me qenë logarim bankare, për me pagu faktura, për me bo kontrata legale. Valentina Bytyqi nga ATK konfirmoi për klanin se anulimi i numrit fiskal për BTK u bë pas rekomandimeve të zyres ligjore, pasi nuk ka status si bashkësi fetare bazuar në ligjin aktual në fuqi për liritë fetare.